pretendias să colegu tom de leprave, o de se grilo, kur dikush thot që u bëra 60, u bëra 70 vjeç dhe është shkrimtar, ne habitemi, po më shumë akoma habitemi kur ai ishte shkrimtar i breznive të reja, sepse na, duke që në gjithmonë me styre, merë nga rinia e tyre, merë nga mosha e tyre e re, e ndërkohë ne kemi miq të Odise së Dashur, vërtet habitemi kur marrim vesh që ai papritur u bë 65 vjeç. Odiseja është një personalitet i letrave shqipe dhe i ka dhënë kulturës sonë kombëtare gjithë energjisë dhe talentin e tij. Ati jo vetëm brezat e rinj të Shqipërisë i thonë Gjergj Odise, i thonë profesor, por ati profesor i themi dhe neve që jemi shumë pranë moshës së tij. Ka që kisha sa për përshëndetur mikun tonë 65 vjetorin e tij, duke i uruar jetë gjatë dhe krijimtari sa më të pleshme, sa më pjellore, dhe dëshiroj të jem në fjalën Zotit Fatmir Toçi, që është dhe kryetar i shoqatës së botusve dhe një nga nismëtarët e festimit të këtij përvjetori të shënuar. Faleminderit. Doktorem, do gjatë diferencë me Odisejnë në moshë, por me qënë se ne kemi marrë një nisëm si shpi botuset që të gjithë bashkëpunëtorëve tanë, shkrimtarët të nderuar që për neve janë pjesë të vlerave kombëtare, vlera dhe pjesë e kulturës në kombëtare, ne kemi vendosur që të gjithë përvjetorët të ofestojnë duke filluar me një nga majat e letërsisë për fëmijë Odise Grylla. Zonja e zotëri, të nderuar miqë të ftuar, Odise Grylla mbush 65 vjeç. Është kjo një ngjarje e shënuar jo vetëm për Odisen, familjen dhe të afërmit e tij, por edhe për gjithë ne, miq, shokët e pasur. Isha autori mbi 70 librave për fëmijë, pa llogaritur botime të shumta, ka redaktuar ose recenzuar rreth 1000 vëllime të kolegëve dhe autorëve të rinj. Është autor dhe bashkëpunëtor dhe bashkëautor i 10 librave shkollore, ka qenë pedagog në Universitetin e Tiranës dhe të Elbasanit, është nismëtar dhe i zgjedhur kryetari i shoqatës së mbarkombëtare të shkrimtarëve për fëmijë të rinj, si dhe antari kryesisë së lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve. Odise Grylla ka livruar të gjitha llojet e gjinive letërsisë për fëmijë. Ka shkruar poezi e vjersha që tingëllojnë të freskëta, edhe ato të shkruara para 40 vjetësh. Tekste këngësh që i dëgjojnë e këndojnë shumë, por pak e dinë që i ka shkruar Odiseja, me qindra përralla që nuk i heqin nga dora as të mëdhejt, paletë e vegjit, vjersha e poema humoristike ku ndihet mendimi dhe humori i holli bregut, tregime romane që botohen e ribotohen vazhdimisht, për shtati për fëmijë, të disa prej veprave më madhore të letërsisë shqipe e botërore, si dhe qindra artikuj e studime të letërsisë për fëmijë. Me veprën e tij, Odise Grylla është një nga themelusit dhe përfaqësuesit më të shquar të letërsisë shqiptare për fëmijë. Dashamirës dhe mbështetje për të gjithë ata që janë angazhuar në fushën e krijimtarisë për të vegjlit, i paportuar, organizator dhe gjithmonë aktiv kur bëhet fjalë për veprimtari fëminore, Odise Grylla është bërë figura më e dashur jo vetëm për të fëmijët, për të cilët është bërë gjyshi i prallave që kur ishte i ri, por edhe për kolegët, shkrimtarët e ri dhe nepotosit, shkrimtarëve të tjerë për fëmijë. Favoritët e tyre prezin e para meja, favoritët fëmijët tan e ata që vinë pas tyre, sepse vepra e tij ashtu siç është në përgjithësi letërsia për vegjël, nuk ka moshë dhe ka vlera për shumë breza. Është kjo veçori që shpesh studiuesit e kritikët e harrojnë ose në nënvlerësojnë, por janë fëmijët lexues që lexojnë Odise Grylla e shkrimtarët e tjerë të shquar të kësaj fushe e nuk lexojnë kritikët e studiuesit. Dëshiroj me këtë rast të uroj nga zemra mikun, pasi 5 vjet të tjera, të plotëj kontributin e dhënë për kulturën kombëtare. Secili dëshiron të thotë diçka, sepse të tërë jemi prindër dhe i kemi borgje miku dhe shkrimtarit tonë të shquar, besoj një nga miqtë e tij më të ngushtë, Dionis Bobani, dëshiron ta plotësoj paksa kuadrin.
Jo mi e shok, po edhe mësuesi. Të shtun, Odiseja do mbush 65 vjet. Si që tha edhe Gjevairi, nuk është sekret, ne, por unë, nuk do të kisha të drejtën morale të kryesha këtu dhe të kisnja për Odisej, sikur Odiseja të mos e meriton të plotësisht të gjithë. Odiseja në 65 vjetorin e ti, në paraqitet me një kështjel letrare, të ngritu jo me tulla, por me libra, me 70 tituj, në prosë, në poezi, përfumime nga autor klasik e të fëndi tonë. Rita në njërë dhe mendojë, cilat janë karakteristikat e veprës Odisejës? Në rast të parë është talentit, natyrisht. Por që talent nuk do vlente sikur Odiseja të mos e gërshëton të një pun të skatësosur. Librin e parë e ka botuar në vitin 1954 dhe prej asaj dite a i ka punuar me ngull vazhdimisht. Ka njohur mirë psikologjinë fëmijore dhe ka dhënë letërsisë gjëra me vlerë. Disha pambrëm me dritëron në ambasadën turke dhe ra mua beti dhe për Odisejën. Më thonë dritëroj, ha, e që dhe madhe, kjo i shkruan për dëmi, po unë i lexoj me ëndje të madhe, janë vetra të pjekura që lexojnë edhe për të rritë. Edhe dije se në letësikë odnore, shumë libra, si Kore dhe Amicis ose të Gjani Rëdarit, janë shkojtë për të mi, për dhe dojnë me shumë ëndje edhe në të rritë. Por mos kujtoni se çdo gjë ka lojë shesh me lule. Odiseja ka patu në jetën e ti edhe gjithë të shtuar. Më kujtohet vera e vitit 1975, kur për një shprejë, për një fjallë, që gjetat e Zeusit e dekdisën e Elbasanit. Larë familjes, larë punive, në kushte shumë të vështira, përsoj do dike më të rëndë që mund të përsoj një shkrimta, për 5 vjetë një otë e drejta e botimit. Në ato qaste, shumë kush prej nesh mund të dëshkërojë, mund të afyrë të temi, por Odiseja, pa mërësi se nuk ishte të drejtë botimit, shkruante me betimin e patondur të një gjithë në të gjithë të gjithë botimit. Nuk marojë, një ditë e vitit 1980, kur kemi njëthuar bashkë nga Elbasani në Tiranë me një taksi. Kush e di sa ere kishte bërë të rrugë, Odiseja, i njëpte të gjitha aksesat e krabës, por atë ditë, u thonte me një gëzim të matë, vinte në Tiranë për të marë të drejtën e rëtimi. Odisejës kote fundit, ju dha dhe titulli profesor, por jam i sigur se nxënësit, studentët dhe lexuesit e shumë, ja kanë dhënë të titull me kohë. Tani më lejoni, me lejen e Odisejës, të tregoj një aty intimitete. Në përket mezit të viteve 50. Odiseja punonte në revistën Osteni, ishte përgjegjësi i sektorit të letrave. Sipas përvojës së revistës Krokodil, që botoi në 6 milion kopje, edhe Osteni deshte të përsëriste këtë përvojë, edhe çdo letër që vinte, ja dërgonte Ministrisë për Kalce, pastaj vinte për Gjigja, me një kishte një melodi e zvarit. Unë e dëgjova dhe thashë, me të melodi me lëshë në shkruaj një tekst për një mbrëmje vazhimi se ti të rinë dashërojë. Mirë po, Ardin Prodani, që ja të gjëjë këndë, i tha, me këtë këndë gjithë në të sukses, gjithë të kishë në ditën shumë të shpejtë. Dhe në menë telefon, Abdullaj Shkot duhet të bësh tekst tjetër se ritmi është i shpejtë. Prej nga 24 orëve duhet të bësh tekst i ritmi. Unë vila prej nga në shpi dhe mendojnë atë qëpa të shkruaj. Kur mu kujtua se Odisejës i kishtë lindur djali Kosta. Ate në thash dhe shkruaj për gëzimin dhe një babaj për fëmijën e ti. Edhe hura një varkë, se bashkë në Odisejë këmë i kemë pak qakëm, dhe është të mirë për njështë vazhdojnë të jetë akoma. Dikur kanë të kemë qakëm, për sot jam shtruar. Këmëtari i Durësit, që dalë Këtusha, e pranoj këtë tekst. Mi po,
Po që mbedan me vaqe zela se teshe, pse ta këndoj të elitën në jetën e saj, pse të them që kanë tim që atë vëne për lëmë shtruar. Edhe më kujtohet se disa orë para festivalit, më një aprova me vaqe, e cila më vonë këtë kërë, e për kjo u i din t'i vajza. Kujtimi tret, është më pikanti, i përket viti 64. Shkuam në dhise në Shkodër për të parë komedin Bileta e Lotarisë. Dhe kishin thëmë, grave se do të themi për ditë e ditë. Mirë pa ti morën dhe onorarit e komedisë, Shkodrave një njërës të mreku dushëm, kaluam mirë, edhe më vonuam më shumë se sa duhej. Një ditë, duheja këtu është duhej të stoma, erdi në hotel këtë në atakonte. Edhe sportiliste e thotë, jeti këtë telegram, Dionisit se i ka adu telegram. Duhe duke kujtuar se shdo një lajnë i kejt për... Filon dhe goja, e du sënë që me i intimizove dhe të takim, kush dhe shëron tjetës? A shikur dhe i këtë i krasë, më shumë? Ta se da i fond të kushe. Sparim lejoni që edhe mund, si drejtojmë Odises, edhe i 100 vjetë të tjera. Dhe edhe për karakterin, edhe për pasurin e klientaris. Ka që kishtë? Kolegi të tjë? Kuptohet është një ditë festive jubilare, për Odisejnë mund të flasë shumë, unë do të mundohem të thomë dy fjallë, që dihet nga të gjithë se pa dyshim Odiseja është më prodhimtari në letërsinë për fëmijë. Mendoni vetëm të thomi kaqë, ka më shumë vepra se sa vite. Dhe me që unë kam shok dhe i di disa sekrete, t'jemi të bindur se do t'i kaloj edhe të 100 veprat. Dhe inshallah kalon edhe 100 vjetë, të me thënë, me shëndet e me të gjithat mirat. Si shok moshe e respektoj, sepse është një 3 muaj më i madhë dhe kur takohemi gjithnjë jam në urdhrat e ti. Por si njeri dhe si shkujtar, se bashku edhe me të më të rritë, edhe unë i kam thënë dhe i sejmë i profesor, se përsa i nga kam ndihmuar edhe me moshatarve në gjithë të rritë të tonë. Por Odisen duhet të shojmë edhe një të tjerë, jo vetëm si shkrimtar për familjë, por si një studius i letërsisë për familjë, ku ka dhënë një kontribut me të vërtet në të kuptim e fjalët të shquar. Mjafton të përmandim sa i ka të botuar rreth 500 faqe, mbi 500 faqe materiale për letërsinë për fëmijë. Të titullin profesor në mënyrë zyrtare, sepse ashtu si ku se thanë dhe kolegët, a i e ruan, do më thënë, titullin profesor nga të gjithë, jo vetëm ata që janë më të rinjë, por edhe nga moshatarët dhe shokët e tij. I urojmë me këtë rastë edhe 100 vjet të tjera, bashkë me Vangjelon, që ka qenë bashkëshor të jeti që ka ndihmuar, i ka qëndruar afër, dhe ka qenë qokë jetë, qokë pune, dhe nuk e di e kanë thënë base dhe të tjerët, por një burri mirë, një shkrimtari mirë, një njeri mirë, nuk mund të jeti tilë pa një gruatë mirë që ta këtë gjithmonë për kratë. Kje asistuar në këtë ceremoni të gëzushme, me lini një pyetje. Shumë njerës jam delë këtu, ndoshta si asnjëherë tjetër. Nuk u vi shumë shpesh në këto takime, po u kam përshtypjen që jam delë shumë. Dhe, vera pyetje, se jam delë shumë? E mua më duket që për dy arsye. E para njerë për subjektin kryesor të këtij takimi për Odisenë si njeri të cilin e duan gati të gjithë. E duan të gjithë aq sa bëhet personifikim, unë do të thosha që më përdor një fjalë të madhe, por që është vlerësuar mjaft. Nga që është bërë personifikim edhe një pajtimi kombëtar. Dhe të dyti, unë mendoj që kapi dita është letërsia për të mundë. E qëta që të patur një jetë gjatë, është në ato gjinio, në ato gjatë, ka patur më pak
faptul. Nga gjithë ndoshta zhanre dhe gjinit e tjera të letërsisë. Dhe më duke që kjo mbledhje kështu shumë e gjerë, do t'ishte edhe një si angazhim që kjo letërsi për të mirë të lutëzoj edhe më tej, sepse në fund të fundit ata të mirë janë edhe arsmeja e këti vëndi, po edhe shkrimtarës e arsmen të Shqipërisë. Krimtaria e Odise Grillos është një krimtari që nuk mund të themi vetëm për fëmijë. Si që kemi zakonisht, zakon ne të themi që letërsia për fëmijë, letërsia për të rritur, letërsia për duke i ndarë letërsitë në sektorë ndryshme. Unë e kuptoj që letërsia për fëmijë ka një specifikën e saj, por këtu tek Odise Grillua, kjo ka disa ndryshime. Sepse Odise Grillua si poet dhe si prozator, është një personalitet i gjithë letërsisë sonë. Ajo poezi që ka botuar Odise Grillua mund të hyjë në çdo antologji për gjithë poezinë shqipe. Dhe kur bëhet historia e letërsisë, nuk mundet këto lloj personalitete të jeni jashtë, që të presësh një letërsi tjetër, një histori tjetër letërsie për fëmijë. Ashtu si nuk mbetet nga historia e letërsisë italiane, De Amicis, apo nga historia e letërsisë daneze, Andersen. Dhe fakti që ne këtu, si që tha Alfredi, jemi vedur gjithë të njerës, të regon rezistencen e kësaj krimtarie e lecuar këtë vepër. Që është e vërteta, unë e kam pasur zili Odise Grillo, edhe të njerën jam munduar të shkruaj edhe unë për fëmijë, por nxitje për këtë gjë, me gjithë se kam një eksperiencë të gjatë letrare, është bërë edhe Odise Grillua, si që është bërë edhe për letrarë të rinjë, për ata të fillojnë, për letërsi. Dhe unë jam 67 vjetë, në base mund të rojë dhe pak më shumë, sepse kam lexuar edhe këto vjershat e Odisës. Tjetër kush të shkron? Andi Meç. Duke falenderuar të gjithë parafolësit, për ato fjalë shumë emocionuese, të dalë të gjitha nga zemra, sepse ditëlindja për vjetori i shkrimtarit tonë të madh, Zotit Odise Grillo, është në një farë mënyre të plotë dhe për vjetori gjithë secilit, prej nesh i vjetër apo i qoftë, duhet të shtoj disa momente që në jetën time nuk do të harrohen asnjëherë. Ka qenë 6 qershori i vitit 1978. Pa pritur, postieri tërpet në deri në shpisime, atje në Kruj, dhe më jep një zarf, një letër, ku e shikoj, shënoj një letër që më dërgonte shkrimtari Odise Grillo, mua, një talent i ri,
që bëja shumë përpjekje për të deputuar në letërsinë për fëmijë, ku ai në atë letër më inkurajonte, më frymëzonte për jetën time, jetën e tij dhe jetën e të tjerëve, por që afirmojnë me të vërtetë personalitetin e vërtetë të një shkrimtari, me interesa të jashtëzakonshme për vendin e tij, me interesa të jashtëzakonshme për kulturën e këtij vendi, me interesa të jashtëzakonshme për të sotmen dhe për të ardhmen. Nga Odise Grillo, si që tha me të drejtë, i nderuar shkrimtari i madh, kombëtar, zoti Viktor Agovi, kanë mësuar të gjithë. Kanë mësuar më të vjetrit në moshë se ai. Kemi mësuar shumë më tepër ne në moshë më të ri se ai. Prandaj nuk qej fjalë se si ta përgëzoj këtë njeri, këtë personalitet, këtë figurë shumë të rëndësishme të kulturës sonë kombëtare. Por të sem nuk flasë shumë, sepse vetë primtaria ti, vetë puna e ti e falohë, ka qenë e tiju që falohin gjumë të pashkryra në historinë e letërsisë, sonë në përgjësitë letërsisë për fëmijë. Por unë do të përqëndroja vëmëndin në atë që ka i ka zënë Odiseja prezave të arshme. Unë fillova të shkojnë në fillim të vitëve 70, dhe me thëmë drejtën, aji që më ka përkrahë më tepër, që më ka dhënë kuraj, që më ka inkurajuar, ka qenë Odiseja. Pa mërësi se kisha dhe të bashkën pako, më tepër ishte Odiseja i me i meshë me letërsi për fëmijë. Odiseja pra kalon pas një vazhë prezash, duke filluar që nga mosha tona e deri më të rinjë, bile të thoja dhe shvijë, të cilët i ka përkrahë dhe inkurajuar gjithë një me punën e ti të paljohet. E dyta dhe se Odiseja është për të vërtet një shkrimtar që është për të pasur zili në pjanin se është një punëtor me të vërtet i paljohet. Unë nuk e kuptoj ka herë, bine, i bëjt pytje vete se si ka mundësi Odiseja të gjej këtë kohë që të punoj në të gjitha fushat, edhe në letërsi, edhe në botime, edhe në përkrajnë e talenteve të reja, në gjithdo dhe fushe. Dhe këtu është vërtet për të pasur zili. Dhe veçanarisht më ka qenë breskë për shtatje që ka bërë Odiseja për laudën e malësisë edhe të Don Kishotit, që janë dhe vërtet vepra që mbetën në fondin e hartë të letërsisë për kuadrin e punës së tyre. Pastaj ato morën lehë dhe me sa di unë edhe janë ripotuar. Me këtë rast në të përvjetor, i uroj shkrimtarit të Odise Grillon, miku tim, kolegut, mësuesit tim, i uroj edhe 100 vjeç, edhe tjetë gjithë një shkrim paljohër dhe gjithë një në punë. Ashtu, jam vetë për krijimtarin, për si është Odiseja, e thati ju shkrimtarët të gjithë. Unë emër të një grupi, moshatarët, e uroj jetë sa më të gjatë, me këmbë, me dorë e me mendje të thellë së pari. Po të them që ka qenë një këngëtar i mirë në rini, edhe improvizonte dhe ndonjë vjershë që e këndonin të gjithë bashkë. Por, kini mendje në miqtëmi, zonja dhe zotëri, kjo Odise Grillo që e mburën ka që shumë, e ka filluar karierën e tia si komandanti një qete terroriste. Ka terrorizuar gjithë pulat dhe qënd e fshatit. Prandaj dashu Qevair, në kohën e tritoleve të, shikoje se mos u fut në një tritol këtu në lidhjen e shqiptarëve. Faleminderit. Këto pulat dhe qënd e fshatit nuk i ka marrë Odiseja për të terrorizuar, po për të i futur në pralla. Kështu që do të më fali takë. Mendoj që kjo është një festë për gjithë nesh që i shkruajmë në letërsi për fëmijë. Edhe gjëra të tilla domethënë kanë qenë vërtet si sa dhe do të drejtero vërtet shumë të pakta, sidomos për ne të kryetarisë për fëmijë. Unë një ditë duke ecur rrugës atë shikoj që Odiseja më bënte një me Rizal Lahin një intervistë. Atë edhe ula me sa atje.
dhe i thash në bisedën sipër ta, do të thotë unë nuk e marr vesh tash, jam bërë profesora të tjerëve pa gjëra fare tash. Ky është një libër vërtet, ai leksikoni është një vepër vërtet shkencore. Do të thotë kritikës se studimeve është lënë mbi një anë sa dhe profesorë nderuar. Kudo që shkon të disen të e njohin, se tu është i madhe i vogël, jo vetëm se dhe këto vepër dhe ti lexohen nga të vegjit, po lexohen edhe nga të rriturit, por edhe është një arsye tjetër gjë që pak e kemi bërë ne të tjerë, Odiseja vërtet tu është për të marrë shembull, Odiseja ka punuar shumë me talentet e reja. Dhe dihet ajo që mësuesi i klasës parë dhe ai që të redakton librin e parë nuk harrohet. Në këto vepra Odiseja nuk e ka parë këto si tu është të vepra dhe si edhe më të begjit e pare nga si tu është nga katedra ku ka hyrë për vetë. Po e ka dhënë pejnë e ti në shërbim të këtyre dhe ka bërë një redaktim dhe thosha jashtëzakonisht mirë këtyre duke mos qepu si tu është me pejnë të parë për duke e vërë dhe pejnë e ti të shqyër në mënyrë fare harmonike që së cilit i është duke që tu është bërë një punë nga një mjeshtët pa ma libër shtimi. Njale, gjithë Zotja Vesat, po të duash t'i edhe në qikripë, me lejnë të ndërë. Në të të disekë, e para këtu folën vetëm bura. Këtë rëgën që disekë ka punuar vetëm me letrarë, me gras ka punuar dhe... Ose është prezenca evangelistë që i stepë, ose do flasim në lonë, të ashtë të nëzitur nga unë. Po këtë burë ka që i mirë, ka patër e sa besë, mëse dini këshu të shkënqyërë. Ka patur në qikë dobësi të malë e për verën, të shikë kanë kështë në një vesë kështë e disë qëfarë, ne për janë do vidja beti dhe evangeloja dhe o që do. Ka edhe një vesë tjetër, për të cilin më përpara rrje brenda në burkë. Tani nuk kërë, në është mi mirë, në më rëndë është ka shpëtuar. Për ata që e dinë, po thejmë që këtë vesë është një loje me letra me 32 luet, mos hyti me Odisejnë se është më mjeshtë se që është në letërsi për fëmijë. Katim, është jashtë zakonisht i rëzikë. Unë dhe t'jo gjithë si e kemi profuar. Të tjerë nuk e ti. Edhe që ti mund t'a ke profuar, për që jesë pas. E fundit ajo... Nuk e ti, unë e ti dhe të kurisë. Dhe e fundit zdo të temë është kurunisa për këtu, unë i dhe pak rastisht ishte një burë, aty në zyrën ti me më tha ku da veshë, ta shpejikë se ka një që takim. Ka përvjetori në disë grilo, e njotha është djali mirë, shumë djali mirë. Uroja të se që të bete në gjithmonë djali mirë, me pëmë të fort, me krinë të rritë në balë, edhe me ato veset që ke, janë njërë zonë, s'ke që bëndë. Sepse ka shumë arkitekt të talentuar, që me veprat e tyre fisnike, ka ndërtuar në godinën e bukurë. Ka ndihmuar në ndërtimin e godinës së bukur shpirtërore të fëmijëve. Dhe për këtë ju jemi mirënjohës dhe shprehim respektin tonë. Por, ti i bardhë dhe i pastër në shpirt, ashtu siç janë fëmijët për të cilën shkruam, ti i lumtur dhe i gëzuar, ashtu siç është janë të gëzuar dhe të lumtur fëmijët, dhe ti i plot me shpresë për të ardhmen, ashtu siç është shpresa dhe ardhja e fëmijëve. Edhe një qindje të tjera për këtë. Dhe në të qindje të tjera. Thank you.
këtë në kjerime, të pak të mendoj për mi, i kam sot janë shkimtari, janë talenti, janë deputet, janë mjek, të qyër, por ama më burre dhe në sigurë. Unë i kam të gjërë në tërë. Mësuesve, t'japin fjallën edhe Skëndër Zogaj, poetit nga Prishtina, të rilindjes këtu e kemi kolegë, pas ligjërimeve ditorore me shprehje të zgjedhura, plot në mbrojtësi e mbrojtësi dhe me dashuri e respekt, që i tanë para kolezit mua do të më takon të më shumë që t'i bashkangjit e matyre që nuk do të flasin sëtë, por që do të ndjej me zemër këtë fest, gjashtë e festjetorin e lindjes e shqiptari tonë të dashur dhe se grilo, me jetën dhe veprën e të cilë të mborën. Mirë po, kam dy obligime të cilat më detyrojnë të flasë. E barë, 4 vjetë më barë, kur në Tiranë filloj të votohet gazeta Rilindja e Kosovës, ndër të barë që voluntarisht ju ofrua dhe jasë gjatë i dore në ndimës, ishte Odise Grillo. Po, me ndimën e gjatë të Odise, u hapë drejtarja e ashtu quaj të Rilindja për fëmi, që u të bojë temet më të spikatë për fletësisë, me dëshirën që të përhapë të sa më shumë dritë në zemrat e lezuzve dreqe. E shërgjën këtë rrasë solemn që në amë gazetës Rilindja të uroj dhe falenderoj publikisht shkrimtarin Odise Grillo. Detyrimi i dytë, në mbrëmë, natën vënë, për mes një telefonate ka marrë mesajin që po acitoj. Ditëve të fundit në Kosovë ndodhen në gjarje të të mërshme. Granica u lanë me gjakë në njëzëve të papajshë, të vdekurit me zilë varrasën, kurse të gjallët në bëhen në shtetërëtim të plohë. Mirë po, e kurat nuk mund të ndajtë të mbajnë të mbërthyrë dëshirët dhe dëshurim njërzore, sidomos dashurin e vllau për vllau. Prandaj, nesër, me shpirt dhe zemër e mendje jemi pranjushë me ju në sallën e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve në Tiranë, për të festuar 65 vjetorin e lidhjes së vllaut tonë të dashur Odise Grillo. Në emër të shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës, nga zemra uroj, Rifat Kukaj, Qamil Batali, Ymer Elshami, Gani Gjapoli, Zeqer Gërvala, Belive Liu dhe Zenula Halili, gjithës e sjeve, gjithë lecusit e Kosovës. Dhe shkretë edhe unë një urim për gjatjen në malë për dhe setë. Përëm dhe juve që ne i pasurot me të tila në vjesik të takim ka i të ngratë në të bukur. Kush dhe shërën të sjetën në një shokje, sepse... Urdhëra juve. Tërqime të Odises, e njohim si njëri të më njëshushëm, i cili ka mbajtë të gjallë, jo vetëm shpirtin dhe tërë të brezit tonë tërqime, por se do mos ka ndikuar shumë në ngritjen e shpirtin dhe tërë të fëmijëve tanë, dhe të pasurimi të bibliotekën e tona me librat më të reja, që tona ka ka zëmore, jo vetëm të librat e të fëmijë, dhe të librat e të fëmijë. Odisen e njofë që në vitet e rinisë, po si bashkëpuntorë kemi qenë në shpi botuse në i trashit, dhe pata rastin bilej që ti redaktoj një nga veprat e ti të para, njëriu i natës. E kishim bashkëpuntorë të regull të Odisen. Gjithmonë merënim recensione prej ti të pjekurat të cilat vlerësonin veprat e autorëve për fëmijë, edhe kjo ishe një ndihmës e madhe për ne redaktorët. Po mbi të gjitha, Odisen e shoh në një aspekt tjetër. Si një familjar të rregullt, rastin ai solli që ishim bashkë në Elbasan, në një pallat, sa që edhe e ndjera Lefteri Kapo, kur erdhi njerëz sa ju jeni tamam si ambasada shqiptare në Elbasan. Ishte fat i madh për ne, që kishim Odisen dhe Vangelor Frank. Ishte me të vërtet një qitë i rrallë, njërës me umorë, që në ato kushte në eleksonin paka shumë mërzitjen. Odisen nuk e pashë në njërë të ende shërruve. Odisea ishte gjithmonë, se apartamentin e kishim kashin njëri tjetit, Odisen gjithmonë e shikoja duke punuar,
qoftë me makinë shkrimit, që asnjëherë nuk rreshti, asnjë ditë nuk rreshti, qoftë edhe me punë të shtëpisë, sepse vangjeloja pjesën më të madhe të kohës do ta kalonte në spital, si pediatre shumë e zonja, po edhe herë pas here duhet kthesh në Tiranë se i kishin këto dy fëmijë këtu. Gjithçka brenda mureve të shtëpisë e përballonte Odiseja. Ashtu si folën dhe të tjerët, edhe unë këtë mendim kam, që këta si qift janë i përsosur, këta kanë ndihmuar njëri tjetëri. Kur nuk e pengoj Odiseja Vangjelon të kryen të detyrën e saj si pediatre e shkëlqyer, po edhe Vangjeloja asnjëherë nuk e pengoj Odisen të merresh me krijimtarinë e tij të pa sosur. Sonte edhe 99 vjetorin, edhe 100-in ta festonte Vangjeloja, që Odiseja ta linte prapa Vangjelon e shkëlqyer. Unë urime të jadashë paradhënje për jetë gjatësi edhe për gjitha. Tashti, unë nuk do t'isha dhe aqë dakord me ta qënë që aje e fakur humor, sigurisht po, që Odiseja ka qënë një kërme banditë të tjë. Odiseja ka, unë do t'osha këtë që ashtu si dhe të tjere brekas, e ka ndjere shumë atë influencën e jonit edhe të bukurisë natyrore të bregut detit, edhe kjo ka ndikuar edhe dikrim të rinjët të artistike. Një orash botën e fëmivet dhe edukimin e fëmivet me letërsin të fëmit, do të të talesh kombit të plaket. Sa më shumë shtimtarë si Odiseja të kemi që shkruajnë të fëmi, aqë më i fortë dhe më i ri do tjetë kombit, aqë më i shëndoshën, sidomos në këto situata shumë të rënda të këti shekulli, tragike, në këto situata shumë të politizuara, shumë të rënda. Prandaj, të ripërtërish kombin do të të t'i drejtosh syt nga fëmijit dhe të edukosh brezat të tërë fëmijish. Të marrësh, unë do t'a quaja, unë do t'a kërkrasoja dhe Odisejnë ma të bletën që shkom me nektarin të fëmijit, në gjithë fëmijit, e këthen në mjartë dhe pasaj ju a këthen në fëmijive dhe vetëm fëmijive atë mjartë për të ushqyër. Vetëm shumë mund bajet kombi jarë, nuk bajet me vetëm me letërsi apo me historinë heroishe dhe gjigamësh. Shkrimtari unë i shuar dhe shëron të thotë dhe qka për kolegu në ti, për i kajtë vitësh, miku në të jetë. Për Odisejnë është shkruar shumë, po unë mendoj që ato që u thanë sot këtu ishin kurora e lëvdisë të ti të merituar. Më mirë se që ka shmuar kjo auditor, unë nuk kam lexuar në asnjë vend tjetër. Unë kam shkruar për Odisen, dhe nuk kam qafem shumë sot. Por një gjë duhet të afeksoj. Vërtet, talent e dikush e përmendi këtu. Por, edhe puna e Odises ka qenë jashtëzakonisht e madhe. Ai është një shembull i papërsritshëm për dashurinë ndaj punës krijuese. Duke lexuar gazetën Rilindja këto kohë të fundit në Zvicër, diku bash një artikull që përpiqej me shqipen të shpjegonte origjinën e emrit Odise. E si e shpjegonte? Ecësi i pandalshëm, njeriu që ecën pa u ndalur. Kështu ka ecur Odiseja në krijim të ri. Ai vjen në këtë 65 vjetor për vendimin tim me një hambar shumë të pasur të krijimtarisë të tij të mbushur plot për plot, dhe unë kam besim se ky do ta vazhdoj të krijimtari në të ardhmen po ai shumë. Lexova këtë ditë e fundit leksikonin e Odisejës. Ishin ja 500 e sa shkrimtar që kanë shkruar për fëmijë. Sigurisht është vlerësuar shumë drejt krijimtaria e autorëve shqiptar. Unë s'të thosh një hështia, po po bëj krasirin me një ndërtesë. Ndërtesa ka kolona, ka vetuva. Në këtë ndërtesë madhështore të letërsisë për fëmijë, Odiseja është kolona. I uroj edhe njëherë 100 vjet të qofshë. Këtë të mi, pjesë i se për gjithë në shërojnë, të
dëgjojmë pak zërin e Odysseus për sëri, si e ndjen vetëm, që mund të nga premtoj, jam shumë i emocionuar, mendoj se 10% e atyre që ju fanë janë plotë për mua. Ju falenderoj nga zëmra që një arru të gjithë këtu, të më nderoni, qofshit të nderuar gjithë jetën ashtu si qini. Unë jam përpjekur me punë, kam zbatuar atë që thotë populli, 9 punë dhe 1 talent. Ose si që thotë Edisoni, 99% punë dhe 1 talent. Letërsia jonë për fëmijë ka autor dhe vetë, dhe këtu do të perifrazoja atë që ka thënë studiusja holandeze René Simon, se cila është marrë me krijimtarin tim, sepse ka mbrojtur doktoranturën me librat e mi, dhe një pjesë të doktoranturës e ka botuar të revista Letërsia ditëve tona, që merret me kritikën në Hollandë. Dhe thotë shumë, që po të kishte fatin, unë do thoshja po të kishim fatin, që të kishim shkruar në një gjuhë të madhe të Evropës, shumë nga shkrimtarët tanë do të kishin me mira e mira lexues anë mbanë kontinentit. Unë e falenderoj René Simosin që i ka thënë për mua dhe unë e them për ditë letërsinë për fëmijë. Nuk dish ju them tjetër, po ju falenderoj nga zëmra dhe ashtu si vazhdimisht edhe në ato vjetë që kam përpjetuar ose sa do tjetoj, 3 gjëra do të kemë parasysh që ti kam patë në gjithë të njështë. Kam Zotin lartë në qijel, atë dheu në tokë dhe letërsit për fëmijë në zemë. Atëre edhe një, besoj se shpre dëshirën tuaj thellësisht të sinqert, sepse keni ardhur pa u thënë askush, vetëm sa keni dëgjuar, në mërë tuaj pra t'i uroj Odysseus son, jetë të gjatë. A i meriton respektin dhe dashurin tonë. A i këtë e ka rritur për një kohë të gjatë, vit pas viti, me punë dhe mundim. E ka rritur me vepra dhe jo me fjalë. Arriti deri atje sa të bëhet personaliteti letrave shqiptare. Ndër ata që i vënë vullën letërsisë shqipe për fëmijë, një personalitet që rezaton me tërë qëndrimin dhe jetën e tij. Rallë gjenjeri si ai, aq dashamirës, mua vetë në qofë se kanë botuar 5-6 libra për fëmijë, ka qënë pikërisht ajo dashamirësi e ti që më kanë zitur. Dhe tani, vonë që më kam nguar dhe unë thuaj se e kam lerë. Dëshëroj të them përfundimisht që ky bregas i talentuar, jashtë zakonisht i palodhur, është një njeri që na frymëzon ne të gjithëve. Dhe askush për një gjë ne jemi ziliqar të bukur. Se mund të ketë të zili të bukur. Askur si Odysseja nuk ka aqë miqë në çdo familje shqiptare, këtu, në Kosovë, në Maqedoni, në të gjithë diasporën, dhe këtë aje ka fituar me veprën e ti. Unë i uroj Odysseus që të vazhdoj ashtu si Odysseja i lashtësis, udhën e ti drejt i takës së madhe, që është lavdia letrare poetike, krijimtaria që i bashkon njerëzit, dhe i nëzita ta për testu për parë. Thank you.
Thank you.
Ne prepara. Eu faccio il
artan kocit. Nga hodha i smerveshë në këto aji. Me vesh nga gjona tjera aji? Gjë smerveshë aji, aja së përshmem në sushej. Sushej. Së sushej. Së e rëpër.